Moti i ftohtë i këtyre ditëve ka sjellë dhe çuditëra në Lezhë. Temperaturat në zero kanë çuar në ngrirjen totale të lagunës së Kunës në Shëngjin, si dhe të hidrovorit. Edhe pse ujëra të kripura, duket se i ftohtë i polar ka ngrirë çdo gjë. Banorët e zonës shprehen të impresionuar mbi pamjen e krijuar, ku kalohet lehtësisht në të gjithë perimetrin e kësaj lagune dhe dalja në det nuk është as pak e vështirë. Një pamje e tillë i kishte munguar kësaj zone që nga viti 1963, ndërsa për banorët që jetojnë pranë saj, kjo është një mrekulli natyrore. Tash 40 vjet e herë që nuk e mojmë men hiç këtë ftoftë kështu. Ftoftë mori po. Kem kaluar me fëmijë dhe bëm me do fotografi për shefit, se dolën shumë bukur. 63 ka bova aki kjo. E si është mik, ne ta bile atë, të bëtuar nuk e di si mund të jenë kanë më të malta, më të më vjen më ftofta, më tulta, se këtu gjysha kënë ka kanë u gjys jamël. Edhe vjen më shpejt. Kurse kjo është 100% i krypun, edhe me kanë ujti 100% i krypun edhe me kalu njerëzit sot për majek nec, kjo është temperaturë pa. Kanë ardhë njerëz plot, tu shëtit e tu dalë, tu hi, fmit, e tu lujt e tu bon fotografi e filmime në për knet. Kjo është mrekulli, nuk e di se qa me thonë, po kështë s'ka më vaki. Por krahas të bukurës, pasojat janë të pashmangshme, pasi gjallesat në Nujore dëmtohen shumë, ku më të riskuar janë peshqit. Disa lloj peshqish apo gjallesa në Nujore, se ne kemi më të prekshim çështjen e peshqit pasi e zëmë dhe e konsumojmë. Po janë me qindra me mira gjallesa të tjera që janë për jetën tonë përbashkët janë shumë më të rëndësishme se sa peshku. Dhe shkalla dëmtimi tyre është vështirë të përcaktohet kështu me sy të lirë, edhe me një ekspertizë kështu formale nga thjesht nga teknicizmi jon. Ka pasoja, po pasoja që janë të justifikuara dhe duke shpresuar që të mos zgjasë shumë edhe janë jo vështirësisht të rikuperueshme. Në Lezhë, gjatë të mërkurës, temperaturat shënuan deri në -4 gradë Celsius gjatë ditës, ndërsa në zonat malore pati rreshtje dëbore.